Në salën Black Box të shkollës së mesme artistike Jan Kukuzeli, nga data 16 mars, vjen fushata e vaksinimit Shqipëria Buzqesh për personelet arsimore të shkollave nënvjeçare të mesme publike të Bashkisë Durrës. Drejtuesja e zyrës arsimore Durrës, Jonida Matohiti, konfirmoi për Adrianet se deri tani kanë kryer dozën e parë të vaksinës anti-Covid 643 mësues, ndërsa këtë të njëjtë pritet të vaksinohen edhe 105 të tjerë, pjesë e stafeve mësimore në shkollat e Bashkisë Durrës. Vetëm ditën e parë të procesit u vaksinuan 250 mësues, nga 1600 mësues të Bashkisë Durrës kanë pranuar të vaksinohen me AstraZeneca 800 prej tyre. Ndërsa sipas informacioneve zyrtare, deri tani nuk janë shfaqur efekte anësore të rëndësishme te asnjë nga mësuesit e vaksinuar.